Ta bëna shefi rrogën me Gjermani, pra ju takon dëm shpërblim. Se sa ju takon tash për tregoj se një vim. Por fjallë të pare e në shefit kur ta thysh në telefon ka dalë përse që tri detë të banu vashëm të i pobre, po a bo me ndhuj që ka me pagu që rajem. Internetin janë shumë e shumë pagesa pro që duhet pagu pro në ku. Në që ose si pagu në këto, vjen pro një manum, një vrejtje. Edhe, të i apetin a, pe kupton, po kur ti vetë për çka, çfarë dëm shpërblimi, çka është në pytje. 40 euro ju takojmë pro në qovë se javanën aj për mi 2-3 ditë pro rogën në qovë se së përgjigjet në ku. Se pse, dvejt qefi ku po bazohështi në bostë të ligjit pro nenit 288, abzats 5, BGB, në qovë se shefi nuk ta jep, nuk ta bë pagesën në ku, pro automatikisht të takojnë si dëm shpërblim 40 euro për atë mullë. Andaj lozën e motra, bëni kujdes, duhet ta dini pa tjetër se këtu regla pro të ligje vlenë, me që se është firma shqiptar, e gjeni në farë marveshje me zveti, duhet ta përkrami një tjetër. Por në që se është i huji, automatikisht, lirisht, uja, zdu me ma vanu as një ditë se s'kam nevoj me pagu one, pro vënesa këtë për shkaktonin. Me respekt, Muhammed Bajrami Meti, kalen i samani.